I qofë se ndërtimi 1.500.000 m2 ka një sipërfaqe ndërtimi 800.000 m2, do të thotë që ndërtimi që ti do zësh në këto 800.000 m2 ndërtim, do këtu, do të thotë aq me ligj. Unë jam i eksperti i vetëm, më fani për të thënie, eksperti i vetëm në Shqipëri për ndryshimet e nivelit detit specializuar në Itali një vit 89. Jam i vetëm, plus jam 23 vjeç inxhinier, plus 48 vjet eksperiencë, përvojë, dashuri për punën, dashuri për të thënë trotë çto gjërat, çfarë, që nuk është vetëm problem i Bask Riocave. Po është problem, po aq që marrat i gjithë shkodë që ka prona në Velipoj, apo e këtyre oligarkëve që ka prona në Velipoj, sepse qofse 800.000 m2 gjysma e sipërfaqe ndërtuar, do ta zësh me ndërtim, aq sipërfaqe do të thotë 8 km, 8.100 metra do zihet pikërisht sipërfaqja nga ndërtimi deri në bunë, që do thotë pronat që këta gëzojnë si oligarkë, si qytetarë, si njerëz të thjeshtë në Velipoj apo lagunën e Bilunit, ato deti për njëherë, ditën e parë që mbaron ndërtimi, platforma, ditën e dytë, deti do pushtoj këto zona që ai kupton se ka pronë vetën. Pra kjo është dy gabime të mëdha dhe po e mbyll, jo vetëm që kanë të drejtë, për të gjetur të drejta me dy palë kur shteti nuk mund të bëjë seir kur dy palë ka trafuten. Ashtu dhe unë nuk mund të bëja seir të ria, të vështroja, se si i banorët e Durrësit të përkempëm, si ata Dukatit, si ato 1260 hece, që në përkempën banorët e tyre, ujë pishëm, ujë komunal, po ashtu dhe Thecin Suk, topi madh, dhe ata duhet ishin këtu. Toka, buke, bonitetit 1 dhe 2 kthehet në zonë urbane për të shërbyer gregut, kur në 200 MW ne marrim 2%, 4 MW, që atë jep një hec. O kryeministër, o i uruar, nuk dua të them o i mallkuar. Kur more 1200 hece në mal me nga 1 MW e cila që duhet Theci në Suk, po për të thënë që ju 10.000 banor, i vetmi popullsi e dendur e Shqipërisë, ju 2 shkolla në ndërçare, ju shkolle mesme, ju që anë në produkte bujësore elektorale, të rëzhdukeni nga kjo vend, këtë do qeveria dhe kryeministri që nuk është shqiptar, që nuk është kushtesi i bishë shqiptari, kërkojnë që ju dorëzoni. Nuk dorëzohemi. Bravo, faleminderit gjithë.